Demokrati Lulzim Bashaj është përgjigjur sërish me ironi kryeministrit Edi Rama duke u shprehur se si ministër i jashtëm duke fjetë gjumë futi Shqipërinë në NATO dhe hoqi vizat me Bashkimin Evropian. Ai vijon më tej duke ironizuar edhe deklaratën e kryeministrit i cili thotë se Bashkimi Evropian s'ka me këtë flas përveç tij. O Rame, tu fjet gjumë futëm Shqipërinë në NATO, hoqëm vizat me Bashkimin Evropian kurse ti zgjuar, çfarë arrite? Lalieri tek vendi, Ilir Beqja tek vendi, Saje Qorin tek vendi, Ben Ahmetaj ka ik për momentin, por gati e ka vendin, Ter Koka tek vendi. Për të mos llogarit pastaj kryebashkiakët dhe deputetët Rame, se për ty kush nuk vjedh flegjum Rame, si the, me këdo flasin me Bashkimin Evropian, emër Ram, e di si më tha një shok i jot i kryeministër, ku ulet në të vetmen tavolinë ku ulet Shqipëria Euroatlantike në NATO që e gjete gati, më tha në fillim qeshim me shakat e Ramës, tashi qeshin me Ramën, e morë Rame, e mori vesh bota 7x7, 313 Rame, shprehet Basha. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.